Futbolli femrave luajn fort. Ka futboll agresiv? Deri diku. Po ndryshe nga meshkujt ne jemi më fajsore. Si? Ngrihe pak zërin se nuk. Jo si meshkujt, normal, se dihet diferencat midis femrave dhe meshkujve, por që ka edhe tek ne. Po, po kështu, jeni ku diun xheloze ka. Po, këtu a marrim. Je, aty, ë? Kush lojtari ato që do futet formacion, kush nuk do futet? Jo, përgjithsisht janë ato inatet. Ku e keni vogla? Jo, unë personalisht nuk kam, por që. Jo, klasim të rësim. Sulce, kishte diçka shumë. Me ekipin që kurëson ose me ekipin rival janë gjëra mes lojtarëve. A do risa bëni? Ja lëm t'ia zgjidhni kampionatin e femrave. Ti je më i edukuar futbolli meshkujve apo i femrave? Kujdes në pyetje. Mendoj që është i meshkujve. Janë më të disiplinuar. Jo, është fort kjo, e. Ata janë më të edukuar? Po, janë më të disiplinuar. Ju do më të flisni pak më. Për sa i përket fjalorit? E, me kur me arbitre. Në arbitre. Varet nga karakteri. Unë mendoj që në themi bëjnë këto pyetje dhe. E kisha në tërsi për nga na. Vona gati me shkuet me ndjekin neshin 90 minuta. Kisha në tërsi për nga pjesa e disiplinës që meshkujt janë më disiplinuar se femrat. Për sa i përket anës profesionale. Ndërsa përsa i përket pjesës së fjalorit, vetë femra nga natyra është më e kursyer, por që ka raste që shumë. Dakor, por kur luajmë futboll, si kam dëgjuar edhe unë kam vajtur në futboll femra që varet nga kalzon veshët. Varet nga lojtari. Po tifozëria, edhe futbollistët varet futbollistët. Po tifozëria si duket andej. Se ne si femra shkojmë tek tifozët kur luajnë meshkujt. Po e kundërta ndonë. Në vitet e para kur e kam nisur futbollin nuk është se kishte pjesëmarrje, nuk është se kishte tifozëri. Por vitet e fundit është vënë re, sidomos të vit që ka patur interes. Okej.